Τι λέτε κοινία το βέσιε με τη βιέτρα του κτούχε, το πάκτεν, γιαν τη σινιούαρα, στην ερβέσιε με τη χέρσμε. Γιαν βέσιε populore, γιαν σε τσέσκου κοστούμι për shumbull, kam mbi 20 vjet që ekziston këtu në garderobën e teatrit. Është kostum grash i Malcis Tiranës. Është jeleku dhe fustani, kjo është veshja e përbër. Edhe kryesisht këto popullorët janë, po kemi edhe veshjet e shfaqeve, që janë kostume, si ky këtu për shembull, dhe ky ka një 35 vjet. Që stilet është përdorur për shfaqet e para që janë bërë në teatr. Unë i kam gjetur këtu normalisht. Dhe i kemi kështu i ruajmë si një kujtim. Por jo se përdoren. Jo, nuk përdoren, sepse tani veshjet bëhen nga fillimi, bëhen si pas shfaqjes, me porosi. Nga garderoba marrim element plus që na duen, sepse asnjëherë nuk arrim të realizojmë të gjitha nga fillimi. Që shumë këta janë ndimse, le të themi. Kanë shumë detaje, kanë shumë element, kanë qëndisje, kanë aplikime, kanë gjupona, kanë, dhe më ndonë më shumë impenjim normalisht. Dhe unë jam munduar që t'i gjej veshët këtu në garderob, veshë që kemi përdorur të këshfaqet e tjera. Dhe me ato më mundohemi që t'i veshim të gjithë tani, t'i përshtasim, sepse me qënë se këto janë dhe student, nuk kanë mundësi që t'i investojnë shumë në kostumografi, që këshu për mundohemi të bëjmë një gjë për afërt që t'i ndimojmë. Sa e pasur është garderoba e Palatit Kulturës? Ne kemi një teatr me traditë shumë fjeqare. Po garderoba, si është? Atëherë, për çdo shfaqje, ne kemi filluar dhe bëjmë veshje në fillimi, punojmë, bashkëpunojmë me kostumograf të ndryshëm, që punsohen privatisht nga regjizorët, nga varet nga shfaqje, dhe bashkëpunojmë bashkë me mua me garderobën këtu, domethënë, ne vim dispozicion të gjitha veshjet që kemi. Garderoba ka veshje të mund të them të gjitha korave, të gjitha viteve, po gjithmonë duan rroba të reja sepse sipas temave, sipas mundësive, shfaqeve. Sa bashkëpunoni, sa e vlefshme është skenografia në të gjithë plotësimin e një shfaqe? Po, edhe skenografia është goxha e rëndësishme normalisht, po unë them që kostumet e bëjnë ato kryesore ose japin gjithë pamjen, pamja dim që është gjithçka. Që kështu, po dhe ajo skenografia ka pjesën e vetë, sepse të ambienton, t'je pamjen se në qëfar viti zhvillohet, në qëfar ambient zhvillohet, gjithë elementet janë rëndësishëm, normalisht në faqe. Pa, ne fillojmë, kemi edhe veshje popullore, cilat janë, sepse para shumë vitesh ka qenë ansambli pjesë Palatit Kulturës, dhe përveç këtyre në garderobë kemi edhe veshjet e shfaqeve që kemi bërë ndër vite. Ja, në veshët ndryshme, mund të regojë ndë një, mund të nëzjerë tani, që t'ja u shfaqë. Përse ishtë përdorur kjo veshje? Êshtë përdorur për një personaj të kënjë dramë e pas vdekjes, në Bashkim Hoxhës. Njëri nga personajët, kishtë të këtë. Atyre, këto janë kostumet populore që kanë qënë pjesë e ansamblit, që i vishën gjithmonë në cerë. I marin akoma tani që kanë shfaqë, kanë koncerte. Kjo është një Gjakovend me armë mëngë. Janë gjitha punime dore, janë të vjetra. Të pak të mësa vjeqare? Po, 30-20 duhet jenë. Kanë kokë të, do më thënë, janë nga të parat. Shifa, janë gjithë punim me fije ari. Këto janë që nuk i heshim nga garderoba, sepse i kemi kështo unike. Ky është jelek lingerie. Janë gjitha veshje originale, të gjitha. Nuk janë riprodhime të reja. Janë gjitha veshje originale të punuara nga njerëz. Janë punuara me dorë. Gjithat punuara me ruza, me fijari. Ka një teknik të vetën, sepse mbushen me pambuqe, me ruza, dhe më thënë kanë godxha pun, po t'i shofësh. Edhe këto originale.